Në mars të 2026-ës, pra llogariteni nga fundi i 2024-ës, është paraqitur një projekt krejt tjetër, i rikonceptuar me një qasje tërësisht ndryshe, projektuese, zhvillimore, mjedisore. Dhe Këshilli Kombëtar i Territorit, pra tregtarët që për emrin tim, për llogarinë time shesin Shqipërinë, nuk e kanë miratuar të gjithin ashtu siç e kanë paraqitur subjekti zhvillues, por ka vendosur kushte përsëri të shkruara, janë me shkrim, dhe kufizime konkrete për vijimin e projektit. E para, është e shkruar, projekti do të zhvillohet vetëm në prona private me titull pronësie në kadastër dhe në asnjë pronë tjetër të kontestuar ose që mund të rezultojë për momentin copë shtet. Është e shkruar. Laguna nuk preket. Është e shkruar. Dhe zhvillimi nuk mund të përfshijë marinë. Është e shkruar. Kishte marinë në versionin e parë. Edhe në të dytin, u hoq. Dhe për marinën është kërkuar që të hartohet më pas një projekt i detajuar dhe konsultim me të gjitha autoritetet përgjegjëse për mjedisin, burimet ujore, trashëgiminë kulturore, infrastrukturën dhe vetëm pasi të jetë parë projekti tjetër në tërësi. Nuk po ju them që investitorët thonë nuk e kemi pritur kurrë që në Shqipëri shteti do jetë kaq rigoroz. Edhe pse ata kryesorët nga Shtetet e Bashkuara që ditën e parë që jemi takuar më kanë thënë çdo gjë sipas librit të ligjit, asgjë jashtë librit të ligjit. Nuk kemi ardhur në Shqipëri të importojmë barsaleta edhe të importojmë filma për veten, se boll kemi, kemi ardhur në Shqipëri të bëjmë një investim për Shqipërinë, për ne dhe për Europën. Përcaktimi i brezit mbrojtës. Flas për vendimin, është i shkruar ky. Pra, projekti duhet të konsiderojë dhe të respektojë një brez mbrojtës nga vija bregdetare e lagunës, e cila do të përcaktohet pas përfundimit të studimit nga studiot ndërkombëtare mjedisore dhe pas koordinimit nga autoritetet përgjegjëse. Kjo distancë duhet të ruajë peizazhin natyror, cilësinë e habitatit dhe të garantojë proceset ekologjike karakteristike të zonës. Është e shkruar, nuk është shkruar këto ditë, kur ju shkruanit që unë po shes Shqipërinë dhe po ju tradhtoj juve, po është e shkruar përpara, kur ka ardhur kompania dhe është përballur me të gjitha vërejtjet dhe me vendimin e radhës për t'ju kthyer mbrapsht për të përmirësuar projektin. Këshilli Kombëtar i Territorit ka kërkuar ngritjen e një grupi pune ndërinstitucional për të siguruar zbatimin e kushteve dhe kritereve të zhvillimit brenda zonës së mbrojtur. Leja e infrastrukturës në prill 2026 është dhënë për realizimin e rrugëkalimeve të nevojshme për vendosjen e pajisjeve të përkohshme që do të përdoren për studimin e biodiversitetit, ujit dhe lagunës. A kuptoni tani? Domethënë, ka nevojë për rrugëkalime për të vendosur pajisje që do bëjnë studimin e biodiversitetit, të ujit, të lagunës. Sepse, siç thash, paralelisht me arkitektin punon një studio prestigjioze e mjedisit. Dhe për këtë arsye u dha leja. U bë rrethimi dhe makineritë u morën me gurë. U morën me gurë. Pa kuptuar se ça po ndodh dhe për ça po bëhet. Pasuritë objekt zhvillimi janë pronë private. Sipas dokumentacionit, pasuritë objekt zhvillimi përfshijnë vetëm prona private. Të gjitha rezultojnë në pronësi të shoqërisë Albania Land Development. Ndërsa, struktura e pronësisë së shoqërisë, shoqëria Albania Land Development, ka si ortak të vetëm shoqërinë Sazan Holding. Tani, edhe një herë, e thashë më parë, një çmenduri totale ajo futja e urrejtjes për hebrejt dhe shfrytëzimi i dhimbjes Gazës nga ata që i thonë vetes musliman, po janë pa din dhe pa iman, duke ju thënë shqiptarëve që po vinë izraelitët të marrin tokën, ju thashë që aty janë ata që dim dhe janë dy bashkëpronarët e kompanisë Power Holding nga Katari, një nga fuqitë më të mëdha të Lindjes Mesme. Një holding që zotron kompani në fusha të ndryshme dhe që portofolin e turizmit e ka ndër më të shkëlqyerit në botë. Futuni, klikoni powerholding.com. Shkoni tek kompania Assets, që është dhe pjesë prap këtu e regjistruar, dhe do shikoni se kush po vjen në Shqipëri të shkatërrojë mjedisin, të vrasi pelikanët dhe të sjellë palestinezët. Dhe po ju them dhe këtë, sot që flasim, investitorët kanë marrëveshje me Aman Hotel, Cheval Blanc, është brandi më ekskluziv sot, i cili është në Paris, është në Venecia, do vijë dhe në Vlorë. Nëse së bashku do t'ja u sigurojmë mirëseardhjen.